Dekada pasi e ka shkruar, edhe sot kur i qasem i veprës së Migjenit, kemi se që të mësojmë. Mendim gati i gjithë pranuar ky. Si një editur e djeshme që meriton të rinjihet, shkruan studiuesi për Parim Kabo. Si e panjohur plotësisht që lyp të njihet, si e papërcaktuar ende në detaje që duhet definuar, si materje migjeniane që të bën të mendosh për të hulumtuar më thellë, sepse ajo nuk shteret. Gjithçka duket se është rrjedhoje e filozofisë që vepra e Migjenit mbart. Për estetikën dhe filozofinë migjeniane do të ndalemi në emisionin në Tempull. Na ndiqni këtë të premte në orën 20 me akademikun Alfred Uçi dhe studiuesin për Parim Kabo.